Të nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Pas dështimit për prangosjen e një personi të dyshuar për vepra kriminale dhe arratisje së tij nga vendngjarja, duke qarë rrethimin e policisë me makinë, policët sulmuan gazetarin e News 24 i cili po filmonte aksionin. Kjo ngjarje nxiti reagime të shumta të shoqatave ndërkombëtare dhe vendase të medias si dhe të klasës politike në vend, të cilët dënuan me forcë aktin e përsëritur të policisë ndaj përfaqësuesve të medias. Forca speciale ndalua në mënyrë të dhunshme gazetarin e News 24 Gjys Gjençaj pas një operacioni që shkoi keq për ndalimin e një personi të kërkuar. Pikërisht dhuna e përsëritur e policisë ndaj gazetarëve ka shkaktuar reagime të forta si nga klasa politike, por edhe nga organizatat vendase dhe ndërkombëtare të medias. Organizata Reporterët pa Kufi, teksa dënoi sjelljen e policisë ndaj gazetarit, kërkoi hetim për ngjarjen. Në reagimin e saj ajo quan sjelljen e policisë pa respekt për lirinë e medias. Shoqata e gazetarëve europian ka reaguar gjithashtu për incidentin, duke theksuar se ai është tregues një qasje agresive të policisë ndaj gazetarëve dhe vështërsive me cilën përballen ata gjatë punës. Hetim për ngjarjen ka kërkuar edhe Unioni i Gazetarëve në Shqipëri. Të forta kanë qenë edhe reagimet politike. Presidenti i Republikës Ilir Meta shprehu shqetësimin e tij për këtë akt të përsëritur të efektive të policisë ndaj përfaqësuesve të medias. Përmes rrjeteve sociale, Meta theksoi se ky rast i përsëritur i cënimit fizik të reporterëve miraton shkim ligjor dhe është një tjetër incident i rëndë që dëshmon se përdorimi pa justifikuar i dhunës, veçanërisht ndaj përfaqësuesve të medias, është kthyer në një mentalitet shqetësues në radhët e policisë që duhet trajtuar me zero tolerancë në përputhje me ligjin. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha pas incidentit, gazetari Ergys Gjençaj u shtri në tokë nga policia, do deklaronte se ky ishte një akt i turpshëm që do duhet dënuar me fortë. Pas këtij qëndrimi do të reagonte zyrtarisht Partia Demokratike. Nga foltorja e Selis Blu, Albana Vokshi deklaroi se pamjet që u shpërndan në media janë tronditëse dhe tregues për gjendjen e mjeruar të lirisë së medias në Shqipëri, por edhe të luftës kundër krimit të organizuar që mban në këmbë qeverinë e Tiranës. Ish kryebashkiaku i Lushnjës Fatos Tushi, arrestuar për shpërdorim detyre, do të qëndrojë në burg. Apeli i gjykatës kundër krimit organizuar rrëzoi kërkesën, duke lënë në fuqi vazhdimin e arrestit ndaj Tushës, ish vartësit të tij dhe dy biznesmenëve të arrestuar për favorizim me tendera. Tushi kishte kërkuar lirinë me pretendimin se është i sëmur. Pas një seance maraton nisur prej orëve të para të mëngjesit, apeli i gjykatës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka vendosur të lënë në burg ish kryebashkiakun e Lushnjës, Fatos Tushi, i cili u arrestua për korrupsion me tenderat. Fatos Tushi kërkoi lirinë me pretendimin se vuan nga disa sëmundje si zemra, diabeti, gurët ndëtëm dhe kolesteroli i lartë. Vendimi i apelit të gjykatës së posaçme ka qenë i njëjtë edhe për zyrtarët e tjerë të arrestuar të bashkisë Lushnje. Arrest në burg u dha për 6 arrestuarit e tjerë, nga të cilët 4 janë zyrtarë bashkisë së Lushnjës dhe dy biznesmen të cilët akuzohen si të përfshirë në tenderat abuziv për rehabilitimin e kanalit ujitës në fshatrat Bishethëm dhe Bitaj me vlerë 28 milion lekë të reja, ndërkohë që 4 nënpunësit e tjerë të kësaj bashkie do të vijnë të qëndrojnë në arrest shtëpie. Fatos Tushi u vë në pranga në kuadër të një aksioni antikorrupsion të urdhëruar nga SPAK me 8 korrik, GKKO dhe masën e sigurisë. Arrest me burg për Tushin. Premtimi i re për dhënien e licencës së farmacistit kundrejt pagave deri në 10.000 euro ka çuar në pranga 31 vjeçaren Suela Kapidani. Kjo e fundit u kap në flagrancë duke marrë paratë nga një qytetar, ndërkohë që policia thotë se të njëjtën skemë reja i kishte aplikuar ndaj 10 qytetarëve. Një 31 vjeçar u arrestua nga policia me akuzën e mashtrimit, teksa po merrte 10.000 euro nga një qytetar i cili kishte premtuar licencën e farmacistit. Burime zyrtare thanë se e dyshuara kishte aplikuar të njëjtën skem ndaj disa qytetarëve, duke përfituar shuma të mëdha monetare. Policia njoftoi finalizimin e operacionit policor të koduar premtimi i rrem, gjatë së cilës është arrestuar shtetësia Suela Kapidani, 31 vjeçe, e cila akuzohet se ka mashtruar shumë qytetar nëpërmjet mesazheve në Instagram për përfitim të licencës
kompetencës së farmacistit. Në njoftimin zyrtar bëhet me dije se në bazë të hetimeve u bë mundur kapja në flagrancë nga policia e 31 vjeçares në rrugën Josif Budo në Kavaj, duke marrë shumën prej 10.000 euro, pasi kishte mashtruar disa shtetas nëpërmjet komunikimeve në rrjetin social Instagram në adresa false të krijuara me emra të punojësve të një institucioni shtetëror me premtimin për të ndihmuar në nxjerrjen e licencës për ushtrimin e profesionit të farmacistit. Sipas policisë, nga hetimet rezultoi se kjo shtetase, nëpërmjet mashtrimit dhe veprimeve të saj, ka arritur të përfitojë në total 16.000 euro. Pas arrestimit, policia ka bërë këshyrjen e telefonit të saj, ku ka gjetur edhe shumë biseda të tjera me persona të ndryshëm, me të cilët komunikonte me qëllim mashtrimi për përfitim palishëm të parave. Gjatë arrestimit të 31 vjeçares në cilësinë e provës materiale, janë sekuestruar një kompjuter, dy aparat telefonik, 10.000 euro, 500.000 lekë të rinj dhe 61 fatura tatimore shitje. 6 persona kanë rënë në prangat e policisë dhe 2 të tjerë janë shpallur në kërkim gjatë operacionit Gimaj të ndërmarrë nga policia e Shkodrës. Të 6 personat u arrestuan në flagrancë ku sekuestruan lënda narkotike, kanabis sativa, armë zjarri dhe municion luftarak. 6 persona janë arrestuar dhe 2 të tjerë janë shpallur në kërkim në Shkodër pasi policia zbuloi se në një zonë të pyllëzuar në fshatin Gimaj po kultivoi kanabis. Kështu policia finalizoi operacionin e koduar Gimaj, ndërsa efektivët e policisë së Shkodrës dhe forca shqiponja dhe njësia operacionale kanë ndërhyrë në zonën për të arrestuar 6 personat: Gjok Fleta, 56 vjeç, Pala Lia, 23 vjeç, Besnik Ripa, 22 vjeç, shtetasi me inicialet DQ, 17 vjeç, Manjola Kroni, 22 vjeç, Eugena Gjelaj, 24 vjeç, janë personat e arrestuar në mes të pyllit, ndërsa shtetasit me iniciale IG dhe RR janë shpallur në kërkim nga Blutë e Shkodrës. Ta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin kishin kultivuar bimë narkotike në një zonë malore të pyllëzuar, ndërsa janë zbuluar rreth 300 rrin kanabis sativa. Gjatë kontrollit të policisë është gjetur dhe një armë zjarri automatike me dy krohër me fishek, ndërsa në cilësinë e provës materiale policia ka sekuestruar lëndën narkotike, armën e zjarrit, krohër dhe fishekët, gjithashtu 7 aparat celular. Të gjithë akuzuarit do të përballen në gjykatë me akuzën e prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike, kultivimi i bimëve narkotike, mbajtje palie e armëve dhe municioneve luftarake dhe pastrimi i produkteve të veprës penale. Një 19 vjeçare ka humbur jetën në fjerë dhe një person tjetër ka mbetur i plagosur si pasojë një aksidenti. Policia bën me dije se aksidenti u regjistrua rreth orës 22:35 në bajpasin e fjerit në fshatin Pojan, ku automjetit i Benz me drejtuese 19 vjeçaren e identifikuar si Jessica Mjekra, banuese në Tiranë, ka dalë nga rruga. E reja nuk mundi të bjeton të plagëve të marra ndërsa ndroi jetë rrugës për në spital. 21 vjeçari i cili e shoqëronte ndodhet në spitalin e Fierit, por nuk bëhet me dije gjendja e tij shëndetësore. Nuk dihen ende shkaqet të aksidentit, ndërsa grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarjeje. Deputetja e zgjedhur e Partisë Demokratike Jorida Tabaku tha se raporti i Dash konfirmoi se qeveria e Edi Ramës është qeveria më e korruptuar në Europë. Si pasaj, vetëm një shtet i çliruar nga oligarkia ekonomike mund të ofrojë një ekonomi tregu. Deputetja e zgjedhur e Partisë Demokratike Jorida Tabaku doli në një deklaratë për mediat ku komentoi raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit për klimën e biznesit. Tabaku e cilësoi qeverinë aktuale shqiptare si më të korruptuar në Europë, që nuk respekton ekonominë e tregut dhe as konkurrencën. Sipas saj, lufta ndaj korrupsionit në vend është propagandë ditës, teksa garanton se Partia Demokratike do e ketë një nga betejat e saj të para në hapat për rikthimin e demokracisë. Përrjedhoj, sot ekonomia është në krizë, shqiptarët mbledhin më pak të ardhura në fund të muajit, pasi vendi është më pak tërheqës për investimet e huaja. Këtë realitet të hidhur e përshkron qartësisht dhe pas një ekuivok raporti i fundit mbi klimën e investimeve të Departamentit Amerikan të Shtetit. Të gjithë investitorët dhe bizneset vendase apo të huaja e përjetojnë në vetën e parë korrupsionin, mungesën e sigurisë ligjore, rritjen e autokracisë së qeverisë dhe mungesën e klimës për të bërë biznes në Shqipëri. Pengesa kryesore për ekonominë është qeveria, pengesa kryesore është Rama. Çka nis që nga procedurat korruptive, mungesa e konkurrencës dhe deri tek mungesa totale e transparencës në procesin ligjor dhe në procesin e përcaktimit të taksave.
Për Partinë Demokratike, lufta ndaj korrupsionit fillon me ekonominë lirë, fillon me konkurencën e ndershme dhe është lufta kundër monopoleve, kundër oligarkisë dhe klientelizmit, kundër kapjes së ekonomisë. Tabaku ftoi spakun të hetoj korrupcionin e konstatuar nga dash teksa thekson se pengesa kryesore për ekonominë shqiptare është vetë qeveria aktuale. Shqipëria duhet shpëtoj nga ky regjim që po e varfron dhe po e shpopullon çdo ditë më shumë. Shqiptarve duhet të rikthehet digniteti dhe një qeveri që punon për ta. Ndaj sot është një ditë e mirë që spak të filloj më në fund të bëj punën me korrupcionin e nivelit të lartë që e ka shndruar Shqipërinë në vendin më të korruptuar të Europës. Pak javë pasi gjykata kushtetuese cilësoi të paligjshëm kalimin e pronësisë së Truallit ku dhe ishte ndërtuar teatri kombëtar nga Ministria e Kulturës tek Bashkia e Tiranës, përfaqësuesit e Aleancës për mbrojtjen e teatrit kanë depozituar një kërkesë ku i kërkojnë Ministrisë së Kulturës që të nisë procedurat për kthimin e pronësisë. Por kjo e fundit ka mbyllur institucionin duke ngjallur dhe indinjat tek të pranishmet. Dorëzimi i një kërkese pranë Ministrisë së Kulturës për zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për çështjen e teatrit ka sjellë revoltën e aktorëve dhe përfaqësuesve të Aleancës për mbrojtjen e teatrit që kërkojnë kthimin e teatrit kombëtar si dhe ku ishte. Teatri kombëtar në momentin që është shëmbur ka qenë monument i lirë. Atëherë detyrimisht Ministria e Kulturës detyrohet me gjithë mjetet e veta ligjore që ta rikthejë teatrin aty dashur siç ishte. Nga ana tjetër, në referim ata nuk janë lejuar që të hyjnë brenda ministrisë dhe kjo gjë i ka revoltuar më së shumti duke u shprehur se këto veprime janë të denja për shtetet fashiste. Për refuzimin e pranimit të kërkesës për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese për çështjen e teatrit, Aleanca për mbrojtjen e teatrit tha se do të padisë sërish ministren e kulturës. Kemi detyrimin të kthemi teatrin kombëtar me lirinë më të thjeshtë e dorëzuat tek bashkia. Gjykata kushtetuese tha do ta kthesh teatrin kombëtar e përgjegjësim penale që ti të shkosh dhe t'i kërkosh kryetarit të bashkisë ku e kam godinën, ku i kam rekuizitat, ku e kam skenografin, ku i kam kostumet 50 vjeçar. Nëse ti nuk e kërkon këtë, do ta kërkojmë ne ty në spak. Do dilni para popullit dhe do thoni që ne kemi të drejtë. Nuk keni drejtë, sepse gjithë aktiviteti jonë 3 vjeçar e më shumë tregoi që të vetëm bindëm një gjykatë kushtetuese, bashkëpunuam me institucionet. Aleanca për teatrin i kërkoi sot Ministrisë së Kulturës të marrë mbrapsht pronësinë e teatrit kombëtar, duke qenë se u shfuqizua me VKM me 377 që ja kaloi pronësinë Bashkisë së Tiranës. Po ashtu, ata kërkuan që të evidentohen mungesat siç janë në dy godinat e prishura, ekuizita, garderoba e të tjerë, edhe për këto të kallëzonin penalisht kryebashkia Kunveliaj dhe zyrtarë të tjerë në bashki. Po sipas Aleancës, Agjencia e Kadastrës duhet të bëjë transkriptimin e pronës nga Bashkia e Tiranës tek Ministra e Kulturës, Ministra e Financave të anulloj akti normativ për fondin fillestar për fillimin e punimeve të teatrit kombëtar, ndërsa Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit të anulloj lejen e ndërtimit që ka nxjerrë në favor të Bashkisë së Tiranës. Kreu i KQZ-s Ilirian Celibashi ka konsideruar pozitive konkluzionet e raportit të OSBE-s Odirit për zgjedhjet e 25 prillit. Me anë të një reagimi në Twitter, Celibashi shkruan se KQZ i ka kërkuar qeverisë dhe opozitës të adresojnë vërejtje dhe rekomandimet e këtij raporti në mënyrë të plotë dhe të shpejtë. Konkluzionet e raportit final të OSBE-s Odirit për zgjedhjet e 25 prillit, kreu i KQZ-s Ilirian Celibashi ka konsideruar shumë pozitive. Përmes një reagimi në Twitter, Celibashi thot se këto vlerësime janë nxitje për përmirësim të mëtejshëm. Mbetej Celibashi nënvizoi se KQZ i ka kërkuar qeverisë dhe opozitës të adresojnë vërejtjet dhe rekomandimet e këtij raporti në mënyrë të plotë dhe të shpejtë. Vlerësimet shumë pozitive në lidhje me administrimin e procesit zgjedhor nga KQZ në raportin përfundimtar të OSBE-s Odirit janë nxitje për përmirësim të mëtejshëm. KQZ i kërkon qeverisë dhe opozitës të adresojnë vërejtje dhe rekomandimet e këtij raporti në mënyrë të plotë dhe të shpejtë. Shqyrtimi i ekspertizës dhe gjetjeve të KQZ-s mbi ndryshimet e mundshme ligjore është i dobishëm për procesin e reformave të rekomanduar nga OSBE-s Odir, shkruan Celibashi në postimin e tij. Në raportin final të publikuar 2 ditë më parë u nënvizua fakti se votuesit ishin të lirë që të zgjedhin kandidatët e preferuar të cilët ishin në
gjendje që të bënë një fushat të lirë për emrin e tyre në kornizën ligjore. Po ashtu thuhej se zgjedhjet parlamentare ishin përgjithsisht organizuara mirë nga administrata zgjedhore dhe se palët politike ishin të lira që të zhvillonin fushatën politike në mënyrë paqësore dhe u respektuan liritë themelore demokratike. Bilanci I COVID-19 në 24 orët e fundit u paraqit nga Ministria e Shëndetësisë me 30 infeksione të reja si dhe një viktim 74 vjeçar të shënuar. Ndërkohë bëhet ditur se në 24 orë janë shëruar nga virusi dhe 8 qytetarë, ndërsa në spitalin infektiv vijojnë të marrin trajtim spitalor 17 pacientë. Shënohet viktima e parë nga COVID-19 pas një muaj në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se në 24 orët e fundit në spitalin infektiv nuk e ka fituar dot betejën me koronavirusin një qytetar 74 vjeç nga Kurbini, I cili nuk ishte vaksinuar ndaj COVID-19. Ndërkohë u bë ditur se në 24 orët e fundit nga 3316 testime të kryera kanë rezultuar pozitiv mbartës të virusit 30 qytetar. Konkretisht janë identifikuar 14 raste të reja infektimi në Tiran, 4 raste në Elbasan, 3 raste në Lezhë, 2 në Shkodër dhe nga një rast në Durrës, Kurbin, Korç, Librash, Saran, Delvin dhe Kuçov. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar dhe 8 qytetarë nga virusi, duke çuar numrin e të shëruarve në 130.174 që nga fillimi I epidemisë. Vërehet një rritje e rasteve të pacientëve që kanë nevojë për trajtim spitalor. Ministria tha se aktualisht në spitalin infektiv po marrin trajtim të specializuar 17 pacient. Aktualisht janë 321 qytetarë aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Nga fillimi I pandemisë deri më tani vendi ynë ka regjistruar në total 132.952 infeksione nga koronavirusi, ndërkohë që numri I viktimave në total ka shkuar në 2457. Është rritur ndjeshëm numri infektimeve nga COVID-19 në Kosovë gjatë 24 orëve të fundit. Autoritetet shëndetësore njoftuan se janë regjistruar 58 raste të reja infektimi, ndërkohë që nuk është raportuar për asnjë viktim. Gjatë kësaj kohe rezulton se janë shëruar dhe 3 persona nga COVID-19. Ministria e Shëndetësisë sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar I Shëndetësisë Publike informoi se Kosova në 24 orët e fundit ka shënuar 58 raste të reja infektimi nga koronavirusi dhe kjo ka ardhur si rezultati 3669 testimeve të kryera. Në 24 orë fatmirësisht nuk ka patur asnjë humbjetje nga virusi, duke bërë që numri total I viktimave të mbetet në 2265. Në 24 orë rezulton se janë shëruar dhe 3 qytetarë, duke bërë që numri totali të shëruarve të shkoj tashmë në 105.616. Kosova ka aktualisht 250 vatra aktive të virusit në gjithë vendin, ndërkohë që numri rasteve pozitive në total ka shkuar tashmë në 108.131. Sa I përket procesit të vaksinimit, u tha se në 24 orët e fundit janë dhënë 13.867 doza të vaksinës kundër COVID-19, ndërsa prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë në total 388.073 doza të vaksinës. Policia e Krujës ka vënë në pranga dy shtetas bab dhe bir për kultivim të lëndëve narkotike. Bëhet fjalë për shtetasit me iniciale LL 46 vjeç dhe KL 17 vjeç banues në fshatin Zall në Krujë. Materialet I kaluan prokurorisë rrethi gjyqësor Krujë dhe mbi ta rëndojnë akuzat kultivimi bimëve narkotike kryer në bashkëpunim. Babe Bir kanë rënë në prangat e policisë së Krujës pasi dyshohen se kanë kultivuar fidanët e dyshuar kanabis sativa që janë gjetur gjatë kontrollit të një pronë publike. Në një njoftim zyrtar u tha se në vijim të kontrolleve shërbimet e policisë së Krujës në bashkëpunim me strukturat e drejtorisë vendore të policisë Durrës kanë evidentuar dhe goditur një rast të tentativës për kultivimin e bimëve narkotike në fshatin Zall në Krujë. Arrestohen në flagrancë Babe Bir shtetasit me iniciale LL 46 vjeç dhe KL 17 vjeç banues në fshatin Zall Krujë, pasi dyshohen se kanë kultivuar fidanët kanabis sativa që janë gjetur gjatë kontrollit në pronën publike. Materialet I kaluan prokurorisë rrethi gjyqësor Krujë për veprën penale, kultivimi bimëve narkotike kryer në bashkëpunim.
Policia rrugore ka ushtruar kontrole me radar në bypassin e Fierit për parandalimin e aksidenteve rrugore. Gjatë një aksioni të fundit, radari I policisë ka kapur një mjet Ferrari me shpejtësi 231 km/h. Sipas uniformave blu, mjeti luksos drejtohej nga një 50 vjeçar polak I cili ishte me patentë të falsifikuar. Nga verifikimet e kryera në bashkëpunim me Interpolin ka rezultuar se ky automjet është I shpallur në kërkim në Gjermani për mungesë siguracione. Radari I policisë arriti të evidentoj një shtetas polak I cili me Ferrarin e tij po udhtonte me 231 km/h në bypassin e Fierit. Ky I fundit, identiteti të cilit nuk bëhet me dije, u ndalua në bypassin e Fierit pasi u konstatua duke lëvizur me një Ferrari luksos me shpejtësi skëter 231 km/h. Policia bën me dije se nga verifikimet e kryera në bashkëpunim me Interpolin ka rezultuar se ky automjet është I shpallur në kërkim në Gjermani për mungesë siguracioni. Gjithashtu leja e drejtimit që ky shtetas I paraqiti policëve ishte falsifikuar. Polaku arrestua për veprë penale për dorimin dokumentave të falsifikuara dhe falsifikimi vulave, stampave ose I formularëve. Po ashtu ai u gjobit me 800 lekë për tejkalim të normave të shpejtësisë dhe mungesës së siguracionit. Automjeti tip Ferrari u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Policia apelon dhe një herë për gjithë shoferët vendase të huaj që të respektojnë sinjalistikën rrugore. 5 është numri I personave të arrestuar nga operacioni antidrog një ditë më parë teksa një tjetër është shpallur në kërkim. Një prej personave të vënë pranga rrezikoi jetën e efektivave të policisë teksa u largua me shpejtësi me makinë nga vendngjarja. 1 kilogram e 128 gram kokainë është sasia e lëndës narkotike të sekuestruar në operacionin antidrog të zhvilluar të martën në kryeqytet. Ndërkohë janë arrestuar 5 persona dhe një tjetër është pasur në kërkim. Lidhur me operacionin e goduar Xhamlliku, policia bën me dije se të arrestuarit janë Taulan Çoku 34 vjeç, Altin Giga 28 vjeç dhe Rion Prenga 32 vjeç. Dyshohet se kryenin aktivitet palishëm në ambientin e biznesit të 47 vjeçarit Gentian Kore. Sapo kanë parë shërbimet e policisë, 4 personat e si përmendur kanë tentuar të largohen me vrap, por janë neutralizuar dhe prangosur nga efektivët e antidrogës. Mësohet se gjatë tentativës për të shpëtuar policisë, ata kanë fshehur lëndën narkotike kokainë, e cila është zbuluar dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Ndërkohë, gjatë këtij operacioni u ndalua edhe 26 vjeçari Gazmircani, I cili u filmua duke larguar me shpejtësi në mjetin e tij, duke rrezikuar jetën e punonjësve të policisë. 26 vjeçari Cani është arrestuar në akuzën e kundërshtimit të punonjësve të policisë, pasi nuk iu bindu urdhrit për të ndaluar dhe për t'u verifikuar nga ana e bluve gjatë operacionit antidrogës. Gjithashtu, teksa po vijon puna për identifikimin e personave të tjerë si antarë të këtij grupi kriminal, bëhet e ditur se është shpallur në kërkim edhe një person tjetër si bashkëpunëtor në këtë ngjarje, shtetasim inicialet EE dhe PS 33 vjeç. Pas zjarrit në Dukat, një tjetër vatër zjarri është aktivizuar sërish në Tragja. Si pasojë e flakëve, po digjen hapësira me kullota dhe ullin. Përhapja e zjarrit po favorizohet dhe nga era, ndërsa shuarja e tij po tentohet të bëhet me mjete rrethanore. Paraprakisht dyshohet për një zjarrvënie të qëllimshme. Zjarri në pyllin e fshatit të Tragjas së Vlorës është favorizuar shumë nga era, ndërsa nga ana tjetër zjarfiksit kanë tentuar të shuajnë me mjete rrethanore flakët. Zjarret vijojnë të marrin përpara kullota e pyje në vend, duke shkaktuar dëme të mëdha, ndërsa një tjetër vatër është aktivizuar sot në fshatin Tragjas së Vlorës. Në vendngjarje kanë shkuar forcat zjarfikse që po punojnë me mjete rrethanore për shuarjen e flakëve, por puna e tyre vështirësohet nga era. Paraprakisht dyshohet se zjarrvënia është e qëllimshme. Zjarret kanë shkaktuar deri më tani dëme Rosale në Vlorë, Fier, Lushnjë dhe Kurbin. 120 hektar tokë, llota dhe pisha të buta janë ndjekur për gjatë 4 ditëve, kur flakët përpin malin e Dukatit në Vlorë. Flakët e zjarrit ka shkumbruar 7000 rënjë ulliri në fshatin Zhej të Kurbinit, duke shkaktuar një dëm kolosal për fermerët. Brenda muajit korrik janë shënuar 10 vatra zjarri në bashkinë e Lushnjës, shumica aksidentale, ndërsa për 2 raste policia ka ndaluar 2 persona për zjarrvënie të qëllimshme. Për 4 ditë me radhë zjarrit në fshatin Lala Kraps dhe Gjorgos kanë djegur rreth 3 hektar me pisha, afro 300 rënjë ullinj si dhe 500 metra me vreshta. Ndërkohë, problem është dhe fakti mungesës së pajisjeve të duhura për zjarfikset për të shuar flakët. Ecim me të tjera informacione.
Kanë mbërritur në Kosovë trupat e pajet të 10 viktimave që ndruar njet në aksidentin tragjik që ndodhi të dielën në Kroaci. Në kufirin Morin Vërnic, trupat e viktimave janë pritur nga vullnetar dhe familjarë të tyre, të cilët kanë vendosur mbi 3 makinat që mbartnin trupat e tyre 10 karafila të bardh në shenjë nderimi për jetët e tyre. Trupat e 10 viktimave të cilat humbën jetën në aksidentin e së dielës në Kroaci janë kthyer ditën e sotme në Kosovë. Aktualisht ata janë vendosur në morgun e qytetit të Prizrenit, nga ku do të merren nga familjar për zhvilluar më pas ceremonitë mortore. Transporti I viktimave të aksidentit është realizuar përmes malit të zi dhe jo Serbisë, pasi kjo e fundit nuk e njeh dokumentacionin për këtë rast. Në kufirin Morin Mfërnic, trupat e viktimave janë pritur nga vullnetar dhe familjar të tyre, të cilët kanë vendosur mbi 3 makinat që mbartin trupat e tyre 10 karafila të bardh. Nderimi për jetën e tyre. Autobusi me targa të Kosovës po transportonte 67 pasagjerë, I cili po udhëtonte nga Frankfurti për në Prishtinë, doli nga rruga në qytetin Slovanski Brod. Shoferi është ndaluar nga autoritetet kroate në vendin e ngjarjes, ndërsa të martën, aty është caktuar masa e paraburgimit prej 30 ditësh. Ndërkohë që ditën e djeshme në Kosovë arritën 21 të mbijetuarit të aksidentit. Ata u pritën në aeroportin e Prishtinës nga liderët e Kosovës, ndërsa më pas u shoqëruan nga familjarët e tyre në spital Në Slovanski Brod, vazhdojnë trajtimin edhe 15 pasajgjerë të tjerë të lënduar, njëri prej tyre në gjendje të rëndë. Nga pasajgjerët e liruar nga spitali, 4 prej tyre kanë zgjedhur të shkojnë në Gjermani. Ambasadori I Bashkimit Evropian në Serbi, Sem Fabrici, ka folur mbi dialogun mbi Kosovën dhe Serbinë, të cilën ai e konsideron si një element kyç për anëtarësimin e kësaj të fundit në Bashkimin Evropian. Fabrici tha se kushtet që Bruksela ka vënë Serbisë për anëtarësimin në BE janë konstante dhe nuk ndryshojnë. Anëtarësimi I Serbisë në Bashkimin Evropian është thellësisht I kushtëzuar nga dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, ka deklaruar ambasadori I Bashkimit Evropian në Serbi, Sem Fabrizi. Raundi I fundit I dialogut mund të ketë qenë më I vështirë nga të vështirët. Të dyja palët duhet të përkushtohen atij. Dialogu është një element kyç për stabilitetin rajonal dhe pranimin e Serbisë në BE. Ka interes të madh që dialogu të ketë sukses dhe BE-ja po bën të pamundurën për këtë, tha Fabrizi për Radio Televizionin e Serbisë. Raundi I fundit I bisedimeve midis kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić u zhvillua më 19 korrik në Bruksel. Bisedimet të cilat përfunduan me akuzat të dyanshme për mungesë të vullnetit që procesi të ecë përpara. Fabrici tha se kushtet që Brukseli ja ka vënë Serbisë për anëtarësim në BE janë konstante dhe nuk ndryshojnë, duke theksuar se dialogu me Prishtinën, sundimi I ligjit, reformat ekonomike, prokurimi publik, subvencionet, ndihma shtetërore janë aspektet në të cilat qeveria serbe duhet të përqendrohet. Serbia ka mbajtur konferencën e parë ndërqeveritare me BE-n në fund të muajit qershor së bashku me Malin e Zi. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë më takofshëm.